Kjo është rruga magjistrale e cila kalon përmes fshatrave të Kërçovës. Televizioni 21 gjatë fundjavës doli në teren me policinë rrugore duke ditur se këto dy ditë magjistralja është më e frekuentuar për shkak të qytetarëve që udhtojnë drejt Ohrit dhe Strugës. Tabelat rrugore tregojnë se shpejtësia maksimale me të cilën mund të lëvizësh është 60 km/h. Për shkak se kalon në për zonat të banuara. Për të parë nëse po respektohen rregullat, që në orën 8 mëngjesit me pajisjet për matjen e shpejtësisë, policia rrugore kishte dalë në rrugë duke ditur që këtu vozicit ngasin më shpejt se sa e lejuara. Dobar den, gospodine. Vozački su rečajan, ke vi zamolime. Sa oprema sunt ovde na vilu? Da, povelete. Prijatno. Sërcem pat. Për të kontroluar patrullën policore dhe çfarë masash kishin ndërmarrë, deri më tani doli edhe përgjetësi i ndërrimit, para të cilit raportuan policët. Zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme Ohër Stefan Dimoski tha se në 5 muajt e parë të vitit 2020 ka pasur 67 aksidente trafiku, ndërsa në 5 muajt e parë të vitit 2021 numri është rritur në 78 aksidente. Na podračeta na Kičevo, o prvite 5 meseci od ova 2021 godina, slučajni se 78 sobrekajni nezgodi, vo koji nema žrtvi, a 7 lica se zdobile so teški telesni povredi. Во истиот период минатата 2020 година случени се 67 сообраќајни незгоди со 3 жртви и 9 тешко повредени лица. Сообраќајните незгоди се случиле поради пречекорување на дозволената брзина при управување со моторно возило. Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Кичево континуирано презема мерки и засилени акцијски контроли со цел почитување на сообраќајните правила и прописи и подигнување на сообраќајната безбедност и во тие рамки ги санкционира возачите кои ги прекршуваат одредбите од законот за безбедност во сообраќај на патиштата. Кјо рук на пјесен мто маде калон премес фшатраве те Крчовес, пр шкак се ка еве ризик то мад пр ньерзи чие тојн афер. Шпеција лејуар кту еш 50-60 км/h. Gjatë verës, magjistrala rëndohet edhe më shumë, ndërsa policia është detyruar të dalë në patrullim dhe të ndalojë vozicit që nuk e respektojnë shpejtësinë e lejuar e që mund të sjellin fatkeqësi në trafik.